port, në një tjetër qytet port do të shkojmë në Vlorë apo jo me një tjetër kolege, me Rolaziajin. Rolaziajin aty është përpara dhe atje nëse janë shumë fishuar hyrjet e daljet nga porti i Durrësit, shkojmë në Vlorë në fakt. Çfarë po ndodh nëse shumë pushues dhe mos ata që vijnë nga Italia zgjedhin pikërisht për të lundrojnë drejt Shqipërisë. Kështu që Irola na jep një informacion mirëmëngjes natyrisht në radhë parë dhe na thuaj pak si paraqitet situata në Vlorë, pra në portin e Vlorës. Ju përshëndes, mirëmëngjes, ashtu sikurse edhe pritej në fakt, pas datës së 10 korrik ka një fluks të shtuar të gjitha atyre të cilët të zgjedhin portin e Vlorës për të hyrë në territorin shqiptar. I referohemi kryesisht le të themi lundrimeve të cilat vijnë nga jugu i Italisë, nga Brindisi. Ajo çfarë ka ndodhur aktualisht në portin e Vlorës është shtimi i tragedeve dhe itinerareve të përcaktuara deri më tani. Flasim për dy kompani dhe tre tragede të cilat e bëjnë në mënyrë të përditshme mbi dy herë në ditë linjen Vlorë-Brindisi. Në të vërtetë, qoftë hyrjet apo edhe daljet e pasagjerëve, udhëtarëve apo edhe mjeteve janë shtuar gjatë periudhës së pas datës së 10 korrik, ndërsa fluksi vijon të jetë i ngjashëm krahasimisht me ato të një viti më parë. Flasim për rreth 500 deri në 600 pasagjerë të cilët hyn nëpërmjet pikës portuale të portit të Vlorës në ditë, ndërsa ky numër shkon në 1100 deri në 1200 të tillë gjatë ditëve të fundjavës, pra kryesisht të shtunën dhe të dielën. 100 automjete deri në 250 të tilla raportohen gjatë periudhës së fluksit, duke le të themi shtuar ndjeshëm edhe fluksin e pasagjerëve dhe udhëtarëve të cilët të rrugëtojnë nëpërmjet pikës portuale të portit të Vlorës. Ajo çfarë do doja të theksoja është një numër i lartë i pasagjerëve të cilët të frekuentojnë pikërisht portin edhe në dalje, pra është pothuajse gjysma e atyre të cilët të zgjedhin të vinë në territorin e Shqipërisë edhe të dalin, që do të thotë që bëhet fjalë për një fluks i cili është relativisht i konsideruar i lartë i shqiptarëve të cilët të zgjedhin të pushojnë jashtë vendit apo të frekuentojnë apo takojnë familjarët e tyre të cilët jetojnë përtej anës së detit, kryesisht në Itali, por edhe në vende të tjera të Evropës dhe që zgjedhin të takojnë në rrugë toksore. Jerora, na jep një informacion të shpejtë përse takon asaj çka pritet të ndodhi sot këtë shtunë. Po, këtë shtunë datë 22 korrik, ëh. Po, kemi një koncert, vinë këngëtarët më të mirë italian, mezi i presim natyrisht sepse kanë shumë adhurues edhe këtu në Tiranë, në Vlorë, kudo në Shqipëri, kështu që një mini Sanremo. Po, një mini Sanremo fikse, kështu që na trego pak çfarë pritet të ndodhit në shtunë. Ishte një projekt i cili kishte nisur që në janar të këtij viti ne kishim theksuar që do të kishte pothuajse për çdo muaj një emër big të muzikës italiane në teatrin Petro Marco, i cili do të sillte kujtimet e Sanremos dhe nostalgjinë të gjithë atyre që e kishin ndjekur festivalin e famshëm italian nëpërmjet radiove të sajuara gjatë periudhës së komunizmit, por edhe të gjithë atyre të cilët janë fan të muzikës italiane dhe gjatë viteve të demokracisë. Ishte menduar që të paktën të gjithë emrat të cilët kanë ardhur në teatrin Petro Marco po gjatë këtyre 6 muajve që kemi lënë pas, të ishim të përmbledhur një koncert të madh festiv. Bëhet fjalë për 10 emra të ndenjtë të muzikës italiane, të cilët do të mbushin sheshin e Lungomares të shtunën në datën 22 korrik në orën 8 të mbrëmjes. Në fakt është menduar që të jetë një koncert i për masave të mëdha, sigurisht i gjithë i ofruar nga Bashkia e Vlorës, nga Konsullata Italiane dhe nga presidenti i Flamurtarit Zoti Sinani Drizi, në kujdesin e veçantë të cilit janë organizuar edhe gjitha eventet e mëhershme.